Mirëmbrëma dhe mirë se erdhën këtë javë në emisionin Kosovë Show, pepaj gati një pije energjike se kemi një mysafir shumë energjik që e don krejt ky popull shqiptar. Në emër të First Channel, emisionin Kosovë Show, në emër të Cima Construction, Golden Eagle, Visacom, Bellevue Hotel, Italterm e shumë bashkëpunëtorët tonë, ju themi mirëmbrëma gjithëve dhe mysafirit tonë të parë për këtë javë, i cili është na vjen nga bota akademike, akademik Prashër Demaj. Prashër, mirëmbrëma. Mirëmbrëma. Mirë se na erdhe. Mirë si gjeta. Nuk do të më qumë nga një akademik, po ti respektuam edhe normalisht nuk mundesh me dalë prej vetvetes. Prashër Demaj për ndryshe mysafiri që na sa që ftojmë nga bota akademike apo nga bota shkencës se kemi prezent edhe në televizion edhe në emisionin tonë Kosovë Show. Unë pse të ftoj, kam qenë më të ftuar dhe më të pa shumë shpesh, po janë kërkesat e publikut që kërkojnë me pa shumë shpesh Prashër Demaj në emision, domethënë një ndër historianët më të njohur që i ka shqiptaria dhe na normalisht që krenohemi që kemi një akademik të tillë edhe në mesin ton, po edhe sonte në emision. Faleminderit për ftesën. Ja dhash të drejtën, po mirë. Unë gjithmonë ngjej të nevojshme që përmes mediave, saktësisht përmes televizioneve të komunikojmë me publikun për aspektet ndryshme. Fillimisht profesionale, pastaj edhe për aspektet të tjera të jetës së përditshme, që janë të rëndësishme edhe për neve, edhe për qytetarët e Kosovës, kështu në kuptimin e përgjithshëm. Ti kemi po edhe lëvizje të Prashër që je i praneshëm edhe në tribunat ndryshme, qoftë në Kosovë, qoftë në Evropë, qoftë në Amerikë, domethënë je historiani më i kërkuar për shqiptarëve për momentin. Nuk e di në qoftë se bukur, nuk e di në qoftë se jam më i kërkuar ose jo, po sidoqoftë viti i kaluar dhe ky vit natyrisht ishte i mbushur me data të ndryshme, data interesante. Dhe duke qenë se historia futet në atë mesin e shkencave sociale dhe humane, atëherë krejt natyrshëm që mund të ketë ndërlidhje korelacion edhe me aspektet e tjera të jetës së përditshme, kryesisht me shkenca politike, por edhe me aspektet e tjera, dhe kryesisht diaspora kanë interes, domethënë, që të dëgjojnë fjalë për fushat e ndryshme të studimit dhe nga njerëz me kompetencë nga fusha po ashtu të ndryshme. Dhe në këtë kuptim, unë kam pasur ftesa gjithandej nëpër Evropë dhe në Shtetet e Bashkuara të Amerikës, që të kem kontakte me shqiptarët të cilët jetojnë në diasporë, sepse t'ju them të drejtën, është shumë e rëndësishme që shqiptarët të cilët jetojnë në diasporë të jenë të njoftuar me aspektet të ndryshme me jetën e përditshme dhe me gjëra tjera që në fakt çfarë po ndodh në Kosovë, sepse ata janë shumë të prengosur për zhvillimet në Kosovë dhe duan të kenë informacion, domethënë me përgjegjësi të plot nga njerëz të cilët mund të japin përgjigje çështjeve të ndryshme. Dhe në këtë kuptim jo vetëm unë, po edhe studiues dhe politikanë, politologë, njerëz të fushave të ndryshme natyrisht janë prezent në diasporë. Kësuar, kom gjetë. Rekona tash ti pak, çështë kemi gjendje politike në vend Prashër, me qenë se përmenda pak edhe aspektin politik. Çfarë faze jemi tash? Ky është preokupim shumë interesant, jemi në një fazë jo shumë të lehtë, në një fazë shumë delikate, në një fazë ku për mendimin tim jemi në defanziv të plot, edhe në kuptimin politik, edhe në kuptimin diplomatik. Kur flasim në kuptimin diplomatik, gjithmonë e bëjmë krahasimin në raport me Serbinë, sepse problemet më të mëdha Serbia ja shkakton Kosovës. Dhe në këtë vazhdimsi, kohën e fundit, muajt e fundit, ndoshta edhe 2 vitet e fundit, ka pas ide të ndryshme dhe ka pas edhe përplasje në mes të politikanëve pozit-opozit, por edhe në mes të studiuesve dhe politikanëve, ku ka pasur mos pajtime dhe pak kënaqësi me çështjet politike për fenomenet të ndryshme. Këtu duhet vënë në vëmendje idenë e korrigjimit kufive, ndryshimit kufive, shkëmbimit territoreve e tjerë, si do të quhet. Kjo ka ngjallur një debat, ka nxitur debat jo vetëm në mesin e çarqeve politike pozit-opozit, por edhe në çarqet akademike. Dhe natyrisht në këtë kuptim edhe Akademia e Shkencave dhe Arteve e Kosovës ka shfaqur mendimin e vet, natyrisht brenda qarkut akademik ka mendime të ndryshme, mirë, po dominon ideja që futja e Kosovës dhe shqiptarëve në diskutime për çështjen e kufive me Serbinë në këtë moment paktën është e dëmshme për Kosovën, për arsye se Kosova ka shpallë pavarësinë në këta kufi, bota demokratike dhe njohjet cilësore i kemi marrë mbi këta kufi,
Gjykata e Hagës ka vendosur për legitimitetin dhe legalitetin e shpalljes së pavarësisë së Kosovës në këta kufi, prandaj e quajmë si lojë shumë të rrezikshme, do të thotë lojën me qoftë korrigjimi i letë ose ndryshimi i kufive. Korrigjimit të kufive. Shiko, njerëzit nuk duhet të luajnë me ndjenjat e popullsisë shqiptare që kanë mbetur jashtë kufive të Kosovës dhe të Shqipërisë, sepse nuk është korrekt dhe nuk është e ndershme që të luhet me ndjenjat e tyre, aq më pak të manipulohet, ose të ketë një tendencë për politikë populiste, sepse politika populiste në një moment të caktuar mund të jep rezultate, mirë po në perspektivë atëherë ajo jep efektet negative, pra kundër efektin. Dhe në këtë kuptim, unë jam për ruajtjen e territorit të Kosovës, në kufit e ekzistus, dhe jam për kushtëzimin e Serbisë nga ana e Kosovës dhe miqve të Kosovës për shqiptarët që jetojnë në luginën e Preshevës. Akademik Dosi, si mu duk si e përkrahin në fillim pak idenë e korrigjimit të kufive, e përkrahin edhe propozimin e presidentit që ajo pjesë ju kap, është krejtë e natyrshme ndjesia, është e natyrshme ndjesia edhe profesor Daci natyrisht që ka ndjesi për shkak se vjen nga ajo zonë, domethënë është me origjinë nga lugina e Preshevës dhe është krejtë e natyrshme, por në anën tjetër njeriu mund të ndërtojë një koncept në të cilin beson. Sikur që është një koncept tjetër, i cili del në përplasje me idenë e korrigjimit, dhe në atë koncept njerëzit besojnë. Dhe unë jam prej njerëzve... Në fakt, si tërsi aty nuk mund të kemi mendim të caktuar, sepse jetojmë në demokraci dhe se cili nga akademikët e ka mendimin e vetë. Por, në kuptimin e përgjithshëm, shumica e akademikëve kanë bërë reagime edhe individuale, por ka pasur edhe reagimet të dy seksioneve shumë të rëndësishme brenda Akademisë së Shkencave që janë kundër idesë së shkëmbimit të territoreve me Serbinë, pra është seksioni i shkencave shoqërore ku bëj pjesë dhe unë, por edhe seksioni i arteve, gjithashtu edhe seksioni i gjuhësisë dhe letërsisë ka shfaqur, domethënë akademik, kanë shfaqur reagimet e tyre lidhur me idenë e shkëmbimit të territoreve. Madje ka pas edhe një bazë shkencore argumentuese nga ana e akademikëve që praktikisht e kanë bërë publike se sa e dëmshme është ideja e inicimit të shkëmbimit të territoreve me Serbinë. Dhe sikur ky lloj tensioni ka ra, sado që është interesant pushtetarët në Kosovë para dite flasin diçka tjetër, në gjysmë dite diçka tjetër, kurse në mbrëmje diçka tjetër. Akademia Shkencave nuk ka një stabilitet. Akademia Shkencave dhe Arteve është shumë stabile, ka qëndrimin e vet, qëndrimin e vet e ka bërë publik, fatkeqësisht jo gjithmonë ka mundësi që qëndrimi shkencor me bazë argumentuese i akademisë dhe i akademikëve të shkojë deri tek qytetarët për shkak se nuk ka mundësi, jo të gjithë njerëzit lexojnë, jo të gjithë njerëzit kanë mundësi mi lexu komunikatat, jo të gjithë njerëzit e hapin web faqen e akademisë, prandaj të gjithë ata që nuk shohin televizorin ose nuk lexojnë lajme në gazeta e portale të ndryshme nuk e hapin web faqen e akademisë, natyrisht që nuk janë të njoftuar me veprimtarinë edhe shkencore dhe të aspektet e tjera të akademisë. Pa të ngritë zoni që pjesa e Leposavicit dhe asoj zonës veriore ju ka bashku Kosovës me një vit të caktuar. Kur daton ky bashkimi këtyne? E para është më rëndësi ta themi për shikuesit tuaj që për vënien e kufive në mes të Kosovës dhe Serbisë, në mes të Kosovës dhe Maqedonisë, në mes të Kosovës dhe Malit Zin nuk janë pyetur asnjëherë shqiptarët. Duhet ta themi me saktësi të plotë. Në Jugosllavi, Kosova që nga viti 1974, se deri në vitin 1974, Kosova nuk kishte asnjë lloj autonomie brenda vetes. Kishte kompetenca praktikisht sikurse një komunë, po ta marrim dhe bëjmë krahasimin, nuk kishte më shumë se çka një komunë sot kompetenca. Me miratimin e kushtetutës së vitit 1974, e cila natyrisht është edhe produkt i presionit të shqiptarëve dhe kërkesave të tyre të vazhdueshme për avancimin e lirive dhe drejtave kombëtare brenda Jugosllavisë, sepse dhe shqiptarët ishin paq kontribues sa popull tjerë në luftën e dytë botërore, luftën antifashiste dhe çlirimtare të popujve, platformisht e kjo, të Jugosllavisë. Prandaj, ata fillimisht me njëherë mbas luftës u mashtruan shqiptarët, se ideja ishte që, dhe kjo ide është sankcionuar dhe në konferencën e Buja
Bujanit në 1943 dhe fillim vitit 1944, kur është mbajtur konferenca e Bujanit, është vendosur që pas përfundimit të luftës dhe fitores mbi fashizmin, shqiptarët e Kosovës do të deklaroheshin me referendum për të ardhmen e tyre politike. Dhe natyrisht shqiptarët ishin deklaruar që mbas përfundimit të luftës ata të bashkoheshin me Shqipërinë apo të ribashkoheshin, se Kosova ju nda Shqipërisë trungut etnik kombëtar me vendimet e konferencës ambasadorëve të vitit 1913. Prandaj kjo e drejtë historike, politike dhe e sankcionuar dhe në një konferencë që ishte konferenca e Bujanit, i favorizon të shqiptarët. Mirë po, Serbia nuk ishte e gatshme që të lejoj popullin shqiptar të Kosovës të vetë deklarohet për të ardhmen e tij, edhe për këtë arsye ajo pa të vendosur administrimin ushtarak në 45-ën dhe mori çdo kompetencë dhe shuajti çdo mundësi që shqiptarët të përcaktoheshin për të ardhmen e tyre politike. Prandaj, vitin 1974, miratimi i kushtetutës vitit 1974 i jep një shpresë shqiptarëve që më në fund ata do të kenë mundësinë që të realizojnë pretendimet e tyre kombëtare, të cilat i kanë pasur prej kohësh. Pjesë 74 janë pjesë e Kosovës. Edhe më herët, po me kushtetutën e 74 dhe si janë sankcionu kufit administrativ në mes të krahinës së Kosovës dhe republikave të tjera të Jugosllavisë. Dhe sepse shpesh njerëzit nuk ca gjëra në mungesë të informacionit edhe nuk i kanë shumë të qarta. Për kufirin Kosovë-Malizi si ka pyet kush shqiptarët? Për kufirin Kosovë-Maqedoni si ka pyet kush shqiptarët? Nuk ka qenë që pjesë mos jelle prej zonës, tash po dalim prej një vend në një vend tjetër. Në fakt, ashtu siç e dim ne, kufiri ka qenë në kull dhe gjithmonë e dim që ka qenë në kull. Mirë, po ne shqiptarët e kemi defekt që letrat edhe nuk i ruajmë edhe nuk i kemi. Dhe kjo na ka handikepuar gjithmonë gjatë historisë. Historia çka thotë? Po më lejë historia, shikos, nëse referohemi dokumenteve historike dhe kthehemi dhe analizojmë ngjarjet në retrospektiv, atëherë ato territore nuk bëhet fjalë, ishin krejtësisht territore shqiptare. Madje edhe Tivari, që sot praktikisht mund gjesh në njëri aty këtu që flet shqip, deri në vitin 1878 ka qenë pjesë e trungut shqiptar. Pastaj ajo pjesa Malësia e Madhe, Plava, Gucia, Hoti, Gruda, Kelmendi, Rozhaja, Malësia e Rozhajës e tjerë janë vise etnike shqiptare, për fati i keq historik dhe pamundësia e shqiptarëve kanë ndikuar drejt për së drejti që të shkëputen ato territore dhe sot për sot menaxhohen nga a konsultoni ju në herë për politikës për këtu dokumenta historik, për këtu data historike, për këta kufi ekzistues, për cilët do të kanë ekzistuar? Mi e thonë të drejtën, këtu është defekti politikanëve tanë, sepse kur duan të ngarkojnë me përgjegjësi institucionet tona, ata shajnë dhe fynë akademinë, madje paturpsisht. Ka dhe njerëz që mbajnë poste të larta në shtetin e Kosovës, qoftë qeveri, parlament ose presidencë, që shfaqin çudi pse pas kemi ne akademi, po ka akademi, po ju duhet merrni dhe të lexoni ato produktet e akademisë, e para. E dyta, duhet i vlerësoni ata njerëz që janë brenda akademisë, sepse ata e shquhen për një ekspertizë të caktuar, janë profesionistë të cilët kanë arritur majat kulmin në profesionin e tyre. Pastaj kur bëhet fjalë për çështje të ndjeshme politike që brenda vetes kanë edhe karakterin historik dhe karakterin politologjik dhe aspekte të tjera, atëherë natyrisht që përveç Akademisë së Shkencave dhe Arteve të Kosovës, politikanët tanë do duhej që të konsultoheshin edhe me universitetin, edhe me institutet kërkimore shkencore, po për çudi kjo punë nuk bëhet, absolutisht nuk bëhet. Madje me freskëta e fundit u kriju një grup i negociata me Serbinë që u miratuan në Parlamentin e Kosovës. Aty lajnë vend për pozit, për opozit, sa numra do t'i ketë pozita, sa numra do t'i ketë opozita, dhe nuk ftojnë dikë nga Akademia e Shkencave dhe Arteve të Kosovës, sepse t'i rezervojnë vend, absolutisht t'i mbështes me argumente shkencore, sepse argumentin shkencor politikani s'mundet ta ketë. Na kemi edhe politikan me kredenciale shkencore dhe akademike, po të rrallë janë ata. Po puna që banaj mund t'jetë ndryshe për e këtyne politikanëve praktikisht që mbartin funksionet postet kryesore, këta nuk kanë kredenciale shkencore dhe akademike. Dhe shkenca është ajo që i hap rrugë perspektivave të tjera të jetës tonë të përditshme. Do të thotë që as nuk ketë komision si përfshim, si akademi. Për mendimin tim, edhe politika duhet të gjejë bazë të shkenca, sepse nuk mund të bëjmë politikë ne ad hoc se nuk do të dalim të fituar asnjëherë. Edhe diplomacia duhet të ketë bazë shkencore ose minimalisht të konsultohet literatura dhe baza shkencore në mënyrë që të krijohen konturat e orientimit diplomatik. Këto nuk e bëjnë shqiptarët e Kosovës. Ne
emërojmë ambasador, konsuj dhe përfaqësues të tjerë diplomatik me njoftësi. Ose i kemi politik, ndrohet politika, i tërheqe njerëzit e vetë, dhe ky që ka arë në fuqi i që njerëzit tjerë, vetë gjithashtu e tjerë. Kjo është gabimi i madh. Do me thonë, në qoftë se Akademia Shkenca nuk është të kënaqur me zhvillimet të politikën e vend, atëherë diçka këtu s'ka në rregull. Në fakt, jo vetëm Akademia Shkencatare të Kosovës, nuk mund ta gjesh një qytetar në Kosovë që është 100% i pajtimit që në Kosovë po funksionon gjithçka mirë. Për fat keq, shumica e qytetarëve të Kosovës janë të pakënaqur me funksionimin e institucioneve shtetërore në Kosovë dhe me mungesën e perspektivës. Ne shqiptarë shquhemi për shpresë. Jemi popull që na mban shpresa. Mirë, po praktikisht në ditët e sodit nuk po duket asnjë dritë në një tynet të largët. Prandaj njerëzit në çdo diskutim, çfarë do qoftë ai, një fjalë të dytën e përmendin largimin nga ky vend. Unë e di që është e natyrshme edhe në Bashkimin Evropian, ka Gjerman që jetojnë në Zvicër, ka Zviceran që ikin në Francë e tjerë. Mirë, po fenomeni, në qoftë se kjo bëhet fenomen, atëherë ky duhet jetë preokupim. Dhe jo vetëm preokupim i joni si shoqëri, po më tepër duhet jetë preokupim i atyre njerëzve që na udhëheqin, ata kanë marrë përgjegjësi. A është marrë Akademia Shkenca? Ata e kanë shndruar në 100% vetëm në privilegjet e tyre, sepse përgjegjësinë nuk e ndjejnë kurse privilegjet i shfrytëzojnë maksimalisht. Roli i Akademisë, zoti Demaj, është shumë i ndihshëm edhe duhet më kon jashtëzakonisht Akademia Shkenca vendimor dhe vendin tonë me fakte dhe me argumente, po a i keni propozuar në qeverisë ju në plan për ikjen masive, për qeverisjen? Apo dalin pinë kafe me presidentin, me kryeministrin edhe një fotografi në mbaraj? Në fakt, ne kemi komunikim indirekt, si me qeverinë, si me opinionin. Komunikimi indirekt i bje kështu. Ne mbajmë aktivitete shkencore në akademi. Ne botojmë edhe produktet e atyre aktiviteteve shkencore në akademi. Bile vitin e kaluar kemi pas një simpozium shkencor dhe që trajton aspektet të ndryshme demografike edhe ikjen, shpërnguljen e njerëzve, jo vetëm nga Kosova në vendet e tjera evropiane, por ikja edhe nga fshati dhe popullimi enorm i qyteteve, edhe kjo është një problematik në veti. Sigurisht. Në qoftë se të gjithë njerëzit ikin nga fshati dhe vendosen në qytet, atëherë çfarë ndodh me bujqësinë? Kurse na duhet me ditë, na jemi praktikisht ekonomia jonë bazohet në bujqësi. Dhe para punës duhet ne këtë tokë të punës që e kemi për ta punuar, jo për ta lënë djerë. Dhe në qoftë se nuk kemi njerëz që jetojnë në fshat, atëherë natyrisht kjo ngelet tokë djerë. Pastaj kemi organizuar edhe simpoziumet e tjera për çështjen e arsimit, për tregun e punës, për shkollimin, sidomos për nivelin universitar të shkollimeve, për planifikimet që duhet të ketë shteti, për kuadrët që janë të nevojshme, për shkollat profesionale që janë shumë të nevojshme, sepse të rinjt tanë po përfundojnë studimet, pastaj po ngelen pa punë. Sigurisht. E ke parasysh, gjithmonë në botë ka njerëz që kanë mbaruar një shkollë dhe nuk punojnë në atë profesion, po tek ne numri i tyre është jashtëzakonisht. Mirë, po qeveria e vendit tonë herë a e merr për bazë këtu të dolurat nga këtu simpoziume, nga këtu unë them që po ti merrte për bazë do të ndërmerrte masa, dhe meqense se praktikisht nuk ka ndërmarrë asnjë masë, asnjë institucion jonë, nuk dua ta ngarkoj me përgjegjësi asnjërin nga 3 institucionet kryesore, të filluar nga presidenca, qeveria dhe parlamenti, po që të gjitha janë shumë, më thonë, të heshtura në këtë kuptim dhe nuk i marrin këto rezultate shkencore për t'i përpunuar, për t'i përkthyer me terma politik, edhe pastaj për t'i vënë në veprim në mënyrë që të ndryshohet si kjo situatë në të cilën është katandisë populli i Kosovës. Pra, është përgjegjësi e institucioneve që t'i merr të arriturat shkencore të akademisë dhe institucioneve të tjera, edhe të shërbehet me to për interesat publike të qytetarëve të këtij vendi. Jemi në një vetorin e shumë betejave. Edhe meqense ju jeni historian edhe i takoni edhe në Institutin e Historisë, jeni edhe antar i këtij instituti, tregona pak çka ka ndodhur në Koshare. A ka informata sakta? Kemi pas kohën e punë disa përplasje në mes presidentit Anton Çunit e shumë të tjerëve që janë përfshin këtë debat. Njëna anë thotë keni luftu si mercenar, tjetra thotë keni po luftën. Një thonë të drejtën, ky lloj komunikimin mes njerëzve të luftës është tepër shqetësues. Për mendimin tim, sepse po ngritet mas 20 vjetëve e para, e dyta po kërkohet që të bëhet protagonizëm,
E treta, përveç vlerave që mund t'i kenë njerëzit pjesëmarrës në luftë, ka nevojë 20 vjet mas lufte më shfaq vlera tjera. Ato vlerat e luftës do t'i ngelin historisë, do t'i ngelin studiuesve, dhe studiuesit janë ata që do t'a thojnë fjalën tyre përfundimtare lidhur me atë që ka ndodhur. Do thonë të drejtën, për një studiues serioz, këto debate, duke fillu që nga qasja e presidentit që nuk është për t'u admiruar që është e vërteta. Një president i një shteti duhet jetë shembull për gjithë. Një president i një shteti nuk mund të sillet qysh do nai sepse nuk e lejon posti. Një president i një shteti duhet sillet me përgjegjësi shumë të lartë në raport me qytetarinë e vendit, në raport me deputetet, në raport me ish-bashkëluftarët e tjerë, domethënë nuk kjo qasje me shumë përbuzje, kjo qasje me shumë anti-grupit tjetër, kjo qasje, domethënë, jo shumë politike është tepër shqetësuese. Dhe një reagim i tillë natyrisht që ngrit një reagim tjetër, edhe tash ka një përplasje të paktën deklarative dhe përplasje verbale, po totalisht e panevojshme. Çka ka ndodhur në Koshare Frashër? A ka fakte historike? Shikon, në Koshare ka ndodhur luftë. Po. Kjo është e përgjithshme. Sigurisht. E dyta, intervista me njerëzit, akterët kryesor të luftës në Koshare, historianët kanë realizuar. Realizojnë edhe me tutje. Jo gjithmonë intervista është burim i saktë i informacionit, sepse njerëzit të cilët intervistohen dhe që kanë marrë pjesë në betejë të ndryshme mund të rrshqasin në subjektivizëm, dhe këtë subjektivizëm ka, sepse kemi një grup që po e akuzon një tjetër që nuk po e thot të vërtetën lidhur me betejën e Kosharës, dhe kemi një grup tjetër që akuzon tjetrin për nuk po thot vërtet. Më të thënë të drejtën, unë nuk do doja ta bëj arbitrin këtu asnjëherë, por jo, historia çka thot, jo Frashëri. Këtu është lufta më tepër, nuk është problemi tek Kosharja, sa është problemi të përplasja politike në mes të njerëzve. Dhe sikur njerëzit tashme kanë shfaqur një lloj tendence që përmes Koshares të përfitojnë politikisht. Kjo nuk është korrekt. Cili grup e ka këtë tendencë tash, sipas asaj që keni mujtë me pa dhe tash të zhvillimet? Unë kam qenë kurioz që të shoh edhe deklaratat publike, dhe ta shoh në intervistë komandantin e brigadës 138 Agim Ramadani, zotin Rustem Berisha, kolonel Rustem Berishën, për shkak se edhe njëra pali dhe tjetra thonë që zoti Berisha ka shumë informacion. Dhe ka informacion përtej asaj se që mund të dinë tjerë, me që ka qenë komandant. Një gjë është e vërtet, në luftën e Kosharës, këta oficer ishin të organizuar nga Ministria e Mbrojtjes. Pjesa tjetër nuk e pranon Ministrinë e Mbrojtjes, sepse nuk do t'ja lënë namin e fitores Ministrisë Mbrojtjes. Për të qenë real, kush më shumë e kush më pak, meritat nuk mund t'i qesim në kanar, sepse nuk është nevoja, por që të dy grupimet ushtarake, po themi, kanë marrë pjesë dhe bashkëpunimin për një qëllim, sigurisht, dhe bashkëpunimin e mes tyre ka dhënë rezultatet e caktuara, dhe është totalisht e panevojshëm edhe nga disa media që po bëjnë teatr, po edhe nga disa akter pjesëmarrës në atë luftë që po mundohen mi qetërsu argumentet dhe mi kthy në favorin e tyre. Unë mendoj që njerëzit të cilët kanë qenë pjesëmarrës në betejën e Kosharës, duke filluar nga zoti Berisha, pastaj zoti Quni, zoti Ysen Berisha, pastaj edhe Nasimi, domethënë mund të ketë informacion se ka qenë aty, edhe deputeti, domethënë që ka filmuar shumicën e ngjarjeve, absolutisht Milajm Zeka, që ka filmuar shumicën e ngjarjeve aty, dhe ato filmime nuk i kanë pas studiues as opinioni publik. Prandaj po them që këtu ka shumë argument, ka shumë akter, dhe këto argumente mendoj që do të duhet t'u ofronin studiuesve për t'i trajtuar. Asnjëherë, asnjë studiues serioz, historian, nuk e ka asnjë lloj interesi që t'jetë subjektiv në trajtimin e një ngjarje. E para, duhet mbledhen argumente dhe pastaj mbi ato argumente thuhet e vërteta për betejën. I kemi 20 vjet pas luftës, zotë Demaj, apo na tregon, a shkruaj drejt historia për luftën në këto momente? Ka pas devijime, ka pas vërtet 100% absolute nuk ka asnjëherë. Edhe ka pas, edhe ka më pas, gjithmonë ka pak devijime nga vërteta historike, sepse thuhet ndonjëherë kështu që historinë e shkruajnë fitimtarët.
Dhe me njerë mbas luftës në Kosovë si kur kanë ngaren shumë njerëzit që të shkruajnë histori për periudhën e luftës. Në fakt ajo nuk është histori, për mua ajo është tendencë, sepse koha për ta shkruar historinë e luftës e ushtrisë lirimtare të Kosovës, vitit 98-99 është tani. Dhe nuk duhet ta shkruajnë akteret. Akteret mund të shkruajnë kujtime. Domethënë, ashtu siç i kujtohet, ashtu siç e ka përjetuar e hedh në letër dhe në është përzi pak dora historisë. Domethënë, ata që u dosh më mol me këtë punë nuk i marr. Ka shkruaj dikush pe kondit vet. Sepse na këtu peshojmë edhe tendencën. Pse duhet përplasin politikanët mes veti për ngjarje historike? Unë këtë se kuptoj. Pse duhet mu përplas? Apo, domethënë, kanë për qëllim ose tendencë më përfitu nga e kaluara e lavdishme e krejt popullit shqiptar, sepse kush me pak e kush me shumë. Të gjithë shqiptarët kanë qenë kontribues në luftën për shlirimin e Kosovës. Dikush ka luftuar në frontet e luftës, dikush e ka mbështet luftën, dikush ka mbledh fonde në Evropën Perëndimore dhe në Amerikë. Sigurisht që dikush edhe ka çu ujë, dikush edhe është për kujdes për ushqimet e atyre njerëzve, dikush sepse mundoheshin në debate për ta një farë mënyrë edhe për ta bastarduar një kontribut caktuar në luftë dhe akuzonin njerim ke mush bateria, po dhe bateria du të mi mush dikush. Po shqyr që ka pas një njeri që ka marrë vesh nga teknologjia, sepse teknologjia ka qenë shumë e rëndësishme në kohë lufte, e tjerë. Prandaj po them që këto debatet pa kriter dhe akuzat në raport me njëri tjetrin nuk i shërbejnë as historisë, nuk i shërbejnë as realitetit, nuk i shërbejnë as unifikimit të faktorit politik dhe jo politik shqiptar për qëllimet përbashkëta që unë besoj që qëllimi i përbashkët i të gjithëve është perspektiva e Kosovës. Kemi pak të kombi shqiptarët të demaj, a ka qenë herë në situatë më të mirë shqiptarët? Shqiptarët në historinë moderne që është e vërteta s'kanë qenë më të realizuar asnjëherë. Pavarësisht se jemi populli më i vonuar. Sot, shqiptarit i kanë, po themi, 2 shtete e gjys. Nuk ka shtet gjys, po megjithatë po e themi në kuptimin figurativ. Dhe atë gjys po mundohem me arsyetu. Më shtet Shqipëria, janë antarësuar në NATO, 107 vjet pavarësi, rreth, por që ka probleme. Dhe problemet kryesisht janë politike. Populli domethënë është i mirë, po ka problem me politikanë, politikanë të këqij, sepse politikën e shohin jo si përgjegjësi, po e shohin si mundësi për t'u pasuruar. Kjo është e keqja. Megjithatë, Shqipëria është shtet, është i antarësuar në NATO dhe me pretendime për t'u integruar në Bashkimin Evropian. Kosova është shtet me shumë probleme, megjithatë kthim prapa s'ka. Është shteti i dytë. Mund thuhet Kosova është shtet multietnik, ta quajmë si dush, po përmi 92-3% janë popullsi shqiptare, kurse pjesa tjetër janë komunitete, grupe minoritare, që realisht nuk kanë as të lashe, biles janë të favorizuar dhe favorizimi i tyre është mbi bazë kushtetuese, sepse i kanë vendet e rezervuara në parlament, i kanë vendet e rezervuara në qeveri, i kanë të drejtat e tyre, nuk i pengon kurkush për asnjë gjë, dhe unë them që janë begati e kësaj Kosovës, ka asnjë lloj problemi. Po pse jo? Dhe e kemi pjesën e shqiptarëve në Maqedoni, pavarësisht se nuk fitoi kandidati i shqiptarëve në garen për president të Maqedonisë, megjithatë, kjo është një sinjal i qartë që shteti i Maqedonisë nuk mund të ketë stabilitet as zhvillim pa respektin e të drejtave kombëtare dhe qytetare të shqiptarëve. Për të kthyer te ideja që thatë ju që është presidenti, është kryetari i parlamentit është shqiptar dhe në qoftë se do të dështoj raundi i dytë i zgjedhjeve, në qoftë se 40% nuk dalin, atëherë gjasa qenë që minimalisht për një kohë të caktuar ta luajë edhe rolin e presidentit të Maqedonisë, kryetari i kuvendit, zoti Talat Xhaferi. Dhe prandaj në qoftë se ndodh kjo, atëherë edhe kjo është një argument historik, kjo është histori. Dhe këto aspekte, këtë favor që e kanë kriju shqiptarët ose që u ka kriju si mundësi historia, natyrisht faktori i brendshëm është shumë e rëndësishëm, po është hera e parë që shqiptarët kanë gjithë botën demokratike, gjithë qytetrimin, civilizimin perëndimor në anën e tyre. Dhe deri tani e kanë shfrytzuar deri diku mirë, po ka pas politikan me përgjegjësi, ka pasur mundësi që të shfrytëzohet edhe më tepër për interesat e shqiptarëve. Dhe kjo përgjegjësi natyrisht bie mbi politikanët. Në kuptimin e përgjithshëm, shqiptarët më mirë nuk kanë qenë asnjëherë, para munden më mirë, sigurisht që munden më mirë, po më mirë munden në qoftë se gradualisht në çdo palë zgjedhje na shkojmë të i dhënë kualitet
institucioneve tona qeverisë. Nuk është patjetër një politikan gjetë 20 vjet në politikën kosovare, pavarësisht kontributeve ti qoftë në luftë, qoftë në paqe. Domethënë duhet që brezi i politikanëve, gjenerata të ndryshon, të ndrohen me ndrimin e brezave në politikë, atër vinë edhe ide të reja, vinë kualitete të reja dhe Kosova ecë përpara. Në qoftë se na me të njëjtit njerëz që i kemi që 20 vjet mas luftës, pretendojmë më shku përpara, atëherë druj që perspektiva do të jetë e vënuar. Çka mendoni për a duhet të ketë bashkim kombëtar? Edhe a jeni pro bashkimit kombëtar me Shqipërinë këtë rast? Ideja shqiptarëve gjithmonë ka qenë lufta për liri dhe bashkim kombëtar. Dhe unë jam shumë i bindur një gjë. Popujt që nuk heqin dorë nga pretendimet e tyre, herët avon i realizojnë ato pretendime. Tani për tani nuk na favorizojnë kushtet dhe rrethonat ndërkombëtare që ne të shfaqim idenë e bashkimit kombëtar. Arritja më e madhe në kohë moderne është pavarësia e Kosovës. Kur kemi stabilitet shtetënor, Kosova, Shqipëria, pastaj vjen bazat e një stabiliteti dhe relevance shumë më të madhe të shqiptarëve në Maqedoni. Pastaj Shqipëria, Kosova dhe Maqedonia luftojnë për perspektiven e shqiptarëve në rajon. Kemi çështjen e Çamërisë që duhet vjen sipërfaqe. Duhet trajtohet, ai nuk duhet ngelet temë tabu. Duhet trajtuar Çamërinë, se Çamëria është një zonë, një krahinë shumë e madhe shqiptare që në qoftë se e shohim historinë e zhvillimeve në Çamëri, atëherë na del një histori shumë e dhimbshme e shqiptarëve çam. Pastaj duhet perspektivën e shqiptarëve në Malzi. Në qoftë se na po vendosim që malazes që në numër i vogël i papërfillshëm që në kategori kushtetuese dhe të kenë gjitha të drejtat e tyre kombëtare dhe qytetare në Kosovë, pse ne nuk e kërkojmë të njëjtën për shqiptarët tanë që jetojnë në trojet etnike dhe nuk janë numër i papërfillshëm. Shqiptarët ishin përcaktues në pavarësimin e Malit Zi. Janë rreth 7% shqiptarët. Prandaj nuk mundet i trajtojë qeveria e Malit Zi me shpërfillje. Gjithashtu duhet kemi vëmendje edhe te Lugina e Preshevës dhe gradualisht, domethënë të mos heqim dorë nga pretendimet, sepse dikur këtij procesi, nëse i shërbejmë, atëherë unë them që do të realizohet, por nuk duhet të ngutemi dhe të bëjmë hapa të gabuar. Meqense i përmendën shqiptarët na jam, po më intereson një pyetje që shumë është përfolur, se mund të ketë shumë shqiptarë. A ka informata apo ndaj dokument që tregon sa shqiptarë mund të jenë në Turqi? Shiko, shumë herë është spekuluar me numrin e shqiptarëve në Turqi. Shumë është spekuluar dhe nuk mund ta patapoj këtë se mas pari është problem me ditë secili sa ka numër shqiptarëve në Turqi, sepse varet kush është shqiptar në Turqi, apo jo. Sepse ne kemi shqiptarë që kanë ikur atje, kemi shqiptarë që kanë qëndruar, kanë humbur nga pak kështu nga gjunja e tjera, po kanë ruajtur sepse martesat i kanë lidhur shqiptarët mes veti. Kemi shqiptarë që janë martu me turq dhe me komunitete tjera që jetojnë në Turqi. Dhe tashti në qoftë se, për shembull, një fëmijë vjen nga një martesë përzime, unë nuk e di si e ndjen veten ai, domethënë e ndjen veten shqiptar apo jo. Po në kuptimin e përgjithshëm, pa u futur në detale, mendimi im është që ndoshta ka shqiptar në Turqi që janë dhe me origjinë, që janë edhe me prind ndoshta të përzim e tjera, po aq sa ka shqiptar në këtë gjeografinë etnike ballkanike ku jetojnë shqiptarët, Shqipëri, Kosovë, Maqedoni, Luginë e Preshevës, Malizia dhe Çamëri. Pra numri shqiptarëve në Turqi. Vetëm Turqi. Vetëm Turqi. Pse ka ndodhur ky asimilim kaq i shpejt? Ndoshta nuk aq shpejt, po shiko, asimilimi në fakt ka ndodhur, mund të quhet i shpejt. Asimilimi i shpejt është numër i madh. Është numër i madh i shqiptarëve, por nëse një shtet të caktuar, një komunitet të caktuar, siç është rasti i shqiptarëve, nuk ke të drejtë shkollosh në gjuhën tonë dhe anëtare. Pastaj nuk ke të drejtë të manifestosh aspekte të ndryshme nga kultura, tradita, kombëtare e tjera, atëherë gradualisht me kalimin e viteve se s'ke zgjidhje tjetër. Ky është një farë imponimi në heshtje kështu. Është një farë lloj imponimi dhe gjithë njerëzit kanë pas shpresë që demokratizimi i Turqisë do të sjellë një perspektivë edhe për shqiptarët atje, sepse një komunitet shqiptarësh që mund të jetë afërsisht 6 milion, 7 milion nuk e rrezikon Turqinë. Ata shqiptarë, gjithë ata shqiptarë që jetojnë në Turqi janë qytetarë lojal, shtetas lojal të Turqisë. Dhe asnjëri nuk e godet, po e konsideron si shtet vetin se që aty jeton. Mund të ketë qenë nga babgjyshi, gjyshi ka ik atje, po i biri ka lind aty, nipi ka lind aty dhe e duan dhe e respektojnë atë shtet. Prandaj Turqia do duhet të bënte hapa shumë konkret në këtë raport dhe të lejonte shkollimin shqiptarëve, shkollimin fillor në gjuhën shqipe, të mesëm
edhe studime universitare, sepse na kemi plot vende në botë ku universitetet ndryshme kanë hapur katedra albanologjike. Sigurisht. Nuk e rrezikojnë asnjë shtet katedrat albanologjike, përkundrazi. Pastaj do të ketë një gërshetim edhe kulturor, edhe shkencor, po edhe human, ku njerëzit do të thotë do të kenë mundësi që të shfaqin ato dallimet e tyre dhe këto dallime janë gjithsesi. Kthehemi pak në politikën tonë të vendit, konkretisht në LDK. Ku ha zgjedhje branshme LDK. Po. Ju jeni edhe antar i LDK-s. Po. Të paktën deri tash nëse nuk ka ndryshuar hala Ja, gjë. nuk ka ndonjë lloj ndryshimi. Si po duket kjo? Kush ka me qenë kryetari i LDK-s? Janë shtu zonat që mund të jetë Isa Mustafa, Lutfi Aziri, Vjosa u eliminu në farë forme, tha që eliminimi është përjashtim nga partia. Apo duket që hala është një farë monopoli në LDK? Shiko, është e natyrshme që brenda një partie politike ka përplasje, ka fraksione të ndryshme, ka pretendime, është krejtësisht normale një njeri që është antar një partie politike, po, ka pretendime sepse po të mos kishte pretendime ai s'do të ishte aty. Media, dhe më thonë, gjithashtu e bën punën e vetë në të relacion, pastaj duke marrë dhe studiuar disa sondazhe e nxjerrin LDK-n si partinë e parë, prandaj LDK-ja ka filluar të bëhet gjithnjë më shumë atraktive, edhe për njerëzit që janë brenda LDK-s, edhe për partnerët eventual të mundshëm për koalicionin e të ardhmen, po natyrisht edhe për media. LDK-ja në një kuptim të përgjithshëm është ndoshta partia më demokratike e arealit politik në Kosovë. Me përjashtimin e Vjosës, po thu që ka... Shiko, tash unë nuk, zyrtarisht pakten nuk ka ndonjë lloj përjashtimi, e ke parasysh. Tash po du më dalë të kjo ideja ose mënyra se si zgjidhet kryetari i partisë LDK. Është gabim të zgjidhet nga 355 sa delegat të mundshëm. Kjo është demokraci përfaqësuese, po në modernizëm, demokracia përfaqësuese nuk jep efektet e veta pozitive. Për mendimin tim, LDK-ja do të duaj se edhe partitë e gjatha e praktikojnë këtë punë, që kryetari i partisë të zgjedhet një antar një votë, dhe pastaj secili nga pretendentët për kryetar partie, do të thotë do të kishte mundësinë ose do t'i maste mirë gjasat dhe mundësitë edhe do të vendoste në qoftë se do t'i futet gares ose jo. Ndryshe është me zgjedh një kryetar partie 355 delegat ose kuvendar, si do t'i quajmë. Ndryshe është me zgjedh një antar një... Ato që mendon me detu partinë. Mos është pak më lehtë si votim. Kjo punë asnjëherë nuk garanton. Shiko, kjo punë asnjëherë nuk garanton. Sepse ne të paktën e kemi pa të LDK-ja me rastin e ndrimit të Kreut, ishte profesor Sejdiu, pastaj erdhi profesor Mustafa, domethënë, edhe unë nuk besoj që është fut në atë garë profesor Sejdiu dhe e ka ditë që do të humbet gara, ai ka me plot optimizëm që do ta fitoj, po në fund rezultati ka dalë ndryshe. A duhet me qenë prapë Isa Mustafa këto personalitete, domethënë, pretendent të LDK-s për kryetarët LDK-s janë personalitete të respektuara, janë njerëz me kredenciale, janë njerëz me kontribute. A duhet me qenë ende Isa Mustafa kryetari? Tash unë nuk mund ta them sepse për këtë tu referu më herë që të duhet ndryshimi i gjeneratat, vigjarat e reja, vigjarat që kanë... Duhen ndryshime, unë nuk mund të them sepse do t'ishte paragjikuese, ke parasysh dhe do t'ishte ndoshta edhe aspekt spekulativ se kush duhet jetë. Unë mendoj që duhet jetë kryetari i LDK-s ai që i fiton votat. Ka që është muhabeti. Dhe të tjerë, shiko se brenda një partie politike ka obligime. Unë mund të mos pajtohem dhe natyrisht unë shpeshherë shfaq mos pajtimet e mia. Edhe ai tjetri është demokratike, por pavarësisht kur je antar një partie politike, pavarësisht mos pajtimeve, megjithatë duhet i respektosh forumet sepse nuk ka zgjidhje tjetër. Unë jam i tharë i idesë që kalimi i gjeneratave duhet të bëhet në mënyrë shumë të butë. Që i bjen? Që i bjen për mua leadership i mençur, leadership me vizion është ai që e bën transferimin e pushtetit në mënyrë shumë të butë. Sepse transferimi i pushtetit ose marrja me rrugë, po themin thojza revolucionare, ajo shkakton çarje. Dhe çarjet pastaj duhet kohë për t'i rikuperuar ato çarje. Dhe nëse eventualisht, po themi, LDK-ja ose partitë tjera çohen, ajo për një periudhë gjatë kohore duhet merret me vetveten për të ardhur në një nivel si qeshte, po pra regenerim, pastaj për të marrë me forcat e tjera politike. Dhe në qoftë se krejt spektri politik e shef LDK-n me mundësi që tjetë partije para dhe praktikisht me mundësi për të dhënë kryeministrin e vendit, atër që gjithë banë bashkë edhe mundohen që ta pengojnë LDK-n ose të paktën të fusin
mrenda njerëzit e tyre që ta përqajnë LDK-n. Mirë po, në thëmë që eksperienca e LDK-s ka ndikuar drejt për së drejtit që njerëzit që janë kryt LDK-s për ata që janë pretendent ta ndjejnë përgjegjësinë e momentit dhe për shkak të aspekteve të krejt personale të mos e dëmtojnë. Kone e klan banda LDK-s, se që kjo qëndrimi i këtyre të vjetër në pushtet dhe në kryesi, mandej ardhe e një grupi të ri. Shikoj, klan s'kisha thonë, për fraksione ka. Absolutisht, ka fraksione. Pa thije dyshimi, ka fraksione. Dhe më thonë, se cili pretendent për kryetar partia, i normalisht e ka fraksionin e vetë. Se mësë me pas fraksionin e vetë, a i s'ka për kraje. Dhe në qovë se s'ka për kraje, atër sa për këtë, për të marrë media 3 ditë me ty, skepse deklarosh si kandidat për kryetar partia. A ka gjasë me ndohë prapë ku vend i Karrika? Ja, nuk besaj, absolutisht nuk besaj, sepse ajo ishte një eksperiencë e keqe, bile nga ajo eksperiencë i pat ndodhë LDK-s duhet marrin shembull dhe parti tjera. Lufta brenda llojit është garë. Edhe lufta me parti tjera është garë. Edhe me Karrika është për më ullë. Karrika më ullë. Lufta bot për Karrikën. Absolutisht. Unë e them që duhet kemi garë me ide, duhet kemi luft idesh, duhet kemi luft konceptesh, kush e ofron konceptin më të mirë, kurse në Karrika duhet rrimullur, Karrika është për të ullë. Po, lufta për Karrikën. Po them që Kosova dhe të thëtë edhe demokratizohet, edhe hapron përpara vetëm me demokratizimin e brendshëm të partive politike. A kine pretendim për të parin e partisë? Jo, absolutisht. Populli po të donë, po të përkra, po të respekton që mund të jetë një ambicje, se është ambicje normale, është ambicje shdosh. Thëmë të drejten, unë jam i përcaktuar për një vi, unë dhe t'i shërbej vis patriotike, me një patriotizëm me kaqikun tem, patriotizëm modern, do t'jem aty ku më kërkon puna, por që nuk kam kaq ambicje të mëdhaun. Absolutisht jo. Fakti që merresh me politikë natyrisht që një ambicje e ke, po jo nuk kam aq pretendime të mëdha. Jo deri në këtë shkallë. Të paktën jo deri në këtë shkallë, sepse unë them që njeriu edhe karrierën politike, po edhe karriera të tjera duhet i ndërtoj shkallë, dhe duhet i ndërtoj në bashkëpunim. Edhe me të lyp veni, edhe me korrektese, dhe duhet me të lyp veni. Në qoftë se të lyp veni skepse insiston më shku te ai vend se s'o ka thret. Në momentin që thret atëherë ti natyrisht që duhet të shkosh. LDK-ja ka njerëz sa duhesh, ka kuadrat kualifikuar, bile ndonjëherë kështu kur duan me lavdu veten, thonë është parti e njerëzve me kredenciale akademike, edhe institucionalista e tjerë. Kështu që unë po besoj që do të shkoj LDK-ja përmes një procesi krejtësisht demokratik, edhe në fund e jep kryetarin e partisë. Kryetari i partisë jo domosdoshmërisht është më i mirë, është më i shkathti dhe shfrytëzon një moment të caktuar politik. Por, madhështia e liderit, e kryetarit të partisë politike është kur gjen forcë për t'i afruar rreth vetes, rreth konceptit politik, edhe ata njerëz të cilët praktikisht i ka kundërshtar. Është sa Mustafa i tillë, me qenë se e ka pas një qamje me zotin Quni, një qamje me Vjosen. Ko një farë? Shikoni, një punë e di, zoti Mustafa është politikan me eksperiencë madhe e para, dhe është krejtë natyrshme që ka pasur papajtueshmëri të deputetëve ose njerëzve të antarë të partisë në raport me udhëheqjen, në krejtë natyrshme. Dhe janë krejtë natyrshme fraksionit, bile unë do të thoja që është mirë dhe mi legalizu fraksionit mbrana partisë, sepse fraksionet funksionojnë mbrana partive, po nuk janë të legalizume. Se secili kryetar partie në heshtje funksionojnë, secili kryetar partie i ofron rreth vetes njerëzit të cilët kryesisht i vlerëson. A janë kuadrat përgatitur, a janë kuadrat ndëgjueshëm, ajo është çështje tjetër, po i ofron njerëzit e tij. Dhe unë mendoj që duke qenë se LDK është një parti me traditë, është parti shumë vjeçare, është parti me eksperiencë, unë mendoj që kushdo që zgjidhet kryetari i Lidhjes Demokratike të Kosovës duhet që t'i ofrojë rreth vetes strukturat e partisë dhe duhet që ta bëjë një kombinim jashtëzakonisht mirë. Njerëzit që janë, më thonë, vinë nga bota akademike, njerëzit të cilët e mbështesin një koncept politik financiarisht, se po financa nuk bëhet dot, dhe aktivistët e partisë të cilët praktikisht për vitet e tëra i kanë kontribuar Lidhjes Demokratike të Kosovës. Gjithashtu nuk duhet linçuar njerëzit. Linçimi është gjëja më e keqe, sepse linçimi prodhon ndarje. Ndarja prodhon humbje të fuqisë politike të një subjekti të caktuar. Prandaj çdo çarje brenda LDK-s i favorizon parti tjera. Dhe në këtë kuptim, më them që LDK-ja duhet ketë shumë kujdes edhe të eliminojë çdo çarje të mundshme.
Më rëndësi është që procesi të shkojnë në rregull, më rëndësi është që LDK-ja të vijë parti e parë, pak është e rëndësishme si do të quhet kryetari i Familjes Demokratike. Prashë Dema, unë të falenderoj për kohën që ishe me ne, që ndave me shikus tonë. Duroj shumë fat, shëndet, faleminderit shumë. Jetën tonë private. Ishte kënaqësia ime që jemi bashkë sonte me ju dhe me shikuesit e emisionit. Ishte kënaqësi. Faleminderit shumë. Publik i dashur, ishim me akademik Prashë Demaj në këtë pjesë të parë të këtij emisioni për këtë javë, e ne shkëputemi me një blok të marketingut dhe kthehemi me një intervistë me këngëtarin e madh Shkëllxhen Jetishi Xeni. Marketing Xeni, pastaj prapë në studio. Publik i dashur, mirë mbrëma dhe mirë se erdhët sonte në emisionin tonë të përjavshëm Kosovë Show, por në një ambient krejtësisht tjetër, për arsye se kemi një mysafir që është i jashtëzakonshëm, është çka më thon, është mreti i mikrofonit, krejt në njerëzit tjerë kur thrasim këngëtar, ndasma, në hengje familjare të ndryshme, thrasim njerëz të ndryshëm. Por kur bojnë dasma këngëtarët dhe artistë të mëdhej, e thrasin dasëm Shkëllxhen Jetishin. Që do të thonë është më i miri që ekziston në trojet tona shqiptare, që sonte është në emisionin e juaj dhe tonin Kosovë Show i madhi Shkëllxhen Jetishi Xeni. Xeni, mirë mirë se erdhe. Mirë shpëtim, faleminderit për fjalët, për epitetin që më dhe. I përshëndes gjithë ata që po na përcjellin në emisionin Kosovë Show. Unë këtu fjalët nuk janë të mia, këtu janë fjalë të publikut, që publiku i thot ndër vite, dhe unë veç po i citoj publikun, shikuesit, ata që të kanë dëgjuar ty vite. Receta jote e kësaj dukje më duhet në fund të emisionit, nëse do në më madhon kështë e po mirë. Xhen, sa vite në skenë? Shpëtim 55 i kom gjithsejt, në skenë 35 zyrtarisht kështu, po gati 40 shkojnë edhe kur i marrë dhe vitet para shërbimit ushtarak. Çfarë ndjeni është kur thonë toni e më i miri, bashkë po më intereson me ditë? Unë nuk jem tipu, jem pak njetë kështu modest, ndoshta dhe kjo modestia tepër të më kalon pak ma qetë kështu maturt. Megjithatë është kënaqësi kur njeriu dëgjon fjalë të mira, po gjithmonë i kom marrë me rezervë edhe i kom marrë me qëllimin që këto fjalë më kanë shtyr me punu. Xhen, i shohim se tash në kohën e fundit në stradë ka shumë, ka njerë ka për plasin në stradë, ka dhe kështu tendenca edhe publike dalin, ka një shpërthejse, nuk bujmë i majtë me po më nej kështu brenda, ka dhe një farë gjelozije mes artistave. A je gjeloz ti? Nuk besoj, se kur je në majet, nuk besoj që je shumë gjeloz kështu, po me dësoj mu, a thu që kë ka bënë një kongë mirë, pse unë se ka bënë këtë kongë? Po, shiqo, në skenën artistike gjithmonë ekziston një gjelozi, unë deri diku mendoj që gjithkush duhet ta ketë atë egon e vet, sepse ajo na bën gjithve që të punojmë, që të ecim përpara. Edhe unë pse mos them që ka bo shpëtimi ta zom një kongë të mirë, dhe jo një kongë të mirë, por një natyrë për shembull ndryshe nga të tjerat, edhe muj me u inspiru prej një kolegës që e ka bo një kongë. Nuk kam xhelozi, kam atë egon time, cila edhe mendoj që çdo kush duhet ta ketë një ego të vetën, një xhelozi të mirëfill deri në kufit që ta lejoj që të eci përpara. Dhe vija të kuqe. E pra. Publikët dashur, ky është pra ai Xeni që përmendim na gjithmonë, cili Xhen ai që këndon mas bukuri. Xhen, nuk të kemi pa kohën e fundit shumë duete, as spegjen ai partner ose partnerë që këndon sikur ti, apo ç'ka problemi? Po shpëtim, s'mendoj që ki drejt shtu. Unë ka shkuj jetën duet me Zen Eldolin. Po përveç Zen Eldolin. Gjithë ato duet unë i bona me Shuretën e me Bajrush Dodën e më të madhin që më la manet atë kongë shumë të bukur, be iku shpejt, pas i bom kongën as pas një vit iku. Me Basërni Smete, me Bojar Qamilin, e me Manionan Albanin, e me së fundmi me Korabin, pa tjetër me djalin, me Vjolca Haxhiun. E tani do të them që do të shpejti, mendoj që mrena një muje do t'jetë një duet me Vjolca Haxhiun, edhe jemi në punë sipër me Valan Shehun. Xhen, tash jemi ka koha ku dasmat në Kosovë veç kanë fillu gati, sezona dasma veç po vjen, edhe ju jeni ndoshta jo pse je këtu me ta po rrafshim, po ndoshta ma të kërkum ndasma ma madhështore, ndasmat ma me shije, ma
ma me kujdes. Domethënë tash jemi afër kësaj sezone pas muajit Ramazanit, ju jeni aktiv në dasmat. Tregona kështu se ju jeni edhe gjakovar, po jeni i këtë kohë me shqiptar. Ku bën dasmat ma me shije për shkëlqenit ishin? Po i bjen me qenë lokalist. Se thonë gjithmonë Gjakovart, po me thonë drejtën Gjakova ka tradit. Po jo në Gjakova, në përgjithësi në Rafsh Dugagjinit, edhe në Pej, edhe në Prizren, po dasmat në çdo trevë shpëtime kanë bukurinë e vet. Është shumë e vërtet. Çdo trevë ka atë laramaninë e vet, ndryshimin e vet, për shembull, ta marrim Tetovën, marrim Tiranën, Shkodër, Elbasan, do më thonë knatësi është çdo ku. Po, nëse flasim për në Kosovë, mund them se Gjakovë bëhen dasmat më të vërtet kanë një karakter të veçantë, ndoshta po gaboj sepse jam rrit aty, jam leja rrit aty, edhe po them me plot bindje për atë sa kom shiju dhe sa kom përvoj. Zen, a është e vërtetë se në Gjakovë ti cakton datat e dasmave sunetive të gjakovarëve? Është e vërtet, me të thonë drejtën, ka shumë vite, edhe tani vazhdojmë që pas pari vinë, kontaktojnë me ne, pastaj flasin me restoranin edhe i bojnë aranzhmantet e tjera. Kjo është një kënaqësi për mu, me të thonë drejtën, po është edhe një keqardhje që aty në që s'ka mujt me ju ofru datë ose kohë, më ka arë shumë keq që kom dhe i vetën keq, po që më ba. Pse s'përsërin edhe zejën e Gjarrahajt, për shembull, me thotë dyja të kryun edhe të bëj sunet, edhe të vit knojnë suneti. Jo, aty s'kom hi boll, po më del zanati jam, faleminderit. Zeni, ato që e parë mas miri, e ushtran me shumë dashuri dhe me kujdes edhe me një pedantri që është din me ba i madhi shkëllxenit ishi, cilin ne jemi krenar dhe jemi të lumtur që po bashkëjetojmë dhe po bashkëndjejmë dhe po bashkëndëgjojmë zonin e shkëllxenit ishit. Zen, a ke mendu në herë mi thonë stop kësaj pune? Shpëtim nuk e di, po me të thonë drejtën, është e vështirë nështë me i thonë stop, sepse mu më ka qëllu me zhvillu aktivitetin ose profesionin të cilin e kom dasht. Sepse ka shumë njerëz të cilët dun një gjatë tjetër edhe bojnë një profesion tjetër, sepse jeta i qënë rrethanat, kushtet, ku ta diju në materiale, ekonomike, shoqërore, i qënë që ta bojnë. Edhe njeriu një profesion, një gjatë që është lind, ta ka mas pari falenderoj Zotin që më ka thonë zonin, edhe kom kultivu jo mënu me majt, me thonë sa ma mirë, sa ma gjatë, sa ma seriozitet në këto ndryshime që kanë ndodhë në gjithë këto. Me thënë drejtën është pak e vështirë kur të vjen koha, po me gjithatë unë e mendoj që do të pajtohem kur vjen koha që të vazhdoj jetën time, vitet kalojnë, kom nipat, kom besën, kom familjen time dhe njeriu mendoj që duhet pajtohet me gjithë vështirësitë që janë. A keme imponu profesionin tënë të këngëtarit në familje, në herë? Jo, unë e kom korabin, i cili kënon... Përveç korabit, jo. Edhe korabit, me të thonë drejtën, nuk jom kom imponu, e kom përkrasëm, ka taku si prind, po, është e ti se sa do ta qënë, ajo është tu hec, po, me imponim nuk bëhat. Gjithë shka më bo me imponim, mund është nështë të ndjallin me bo në profesion tjetër, ku ta diju në profesionet tjera që janë, po në muzikë është, nuk mund është me imponim. Varet krejt prej dëshirës ti, prej dhuntis që ka, prej pasionit. A ka këngëtar të mirë shqiptar përveç Zenit? Shumë. Shumë. Afrim Uqiqi, Sinan Lasaliu, Ramadan Krasniqi, Kastriot Tusha, shumë ka, shumë. Po koritëm tash, mësë më shti në Shëretja, Shkurtja, Bacaj Smet, më së të folim o për Bacaj Smet, e për Bërë Qamilin e për tjerë të cilët kom pas bashkëpunim, po janë shumë, më të vërtet edhe, për mua kënaqësi është ndërë që jam pjesë e kësaj estrade cilat ka këta artistë cilët i kanë trashëgu këto vlerat tona.
Përveç këtyre që përmendet popullores, zakonisht këngë të popullores, a ndëgjon muzikë, xhenin e muzikë hip hop, muzikë klasike, muzikë lehtë. Cila prej këngëtarëve ose këngëtarëve tash që janë në stradë që janë in ti të binë vesh kanë herë ose ndëgjon me qef? Ka shumë me të thonë drejtën. Prej muzikës moderne pëlqej Letrin, Majku më pëlqen, edhe shumë të tjerë rap. Pastaj i dua dhe këngëtarë të muzikës klasike, si janë Kastro Tusha që përmena, Ram Laha i cili po na ndërron me muzikën e tij në gjithkund nëpër botë. Më kishti në siklet, shpëtim thashti. Ka shumë me thonë drejtën. Dafina Zeqiri, mos të flas për vajzat të cilat po na bojnë krenar kudo në botë, Rita, Dua, Bebja, Era, e shumë të tjerë. Do me thonë, unë mendoj që muzika moderne në Kosovë ka jetë shumë. Edhe unë në gjeneratat përpara kur kemi qenë gjithmonë kemi dëgju muzikë botnore. Ndërsa sot kur shkojmë në një klub në akon me në diskotek ku jemi, kur këndoj une, pastaj nuk e ndij nevojën e me ndëgju një muzikë botnore diçka, sepse ka mjaft. Kur shojnë DJ, domethënë ka mjaft muzikë shqipe. Çish po ndihesh den kur po shkon për shembull në diskoteka kur vallëzojmë me këngë tua prej moshës 18 deri në 80, 90, 100? Është krenari edhe kënaqem sepse mendoj që sadopak e kom gjujt një gurin, një kofën det, si thojnë, e ka kupton. Edhe është krenari për shembull kur këndojmë edhe këngët ritmike, por sidomos kur i këndojmë disa këngë të vjetra të cilat i këndojnë me mua, është kënaqësia më e madhe për mua, sepse mendoj që kem përtrit diçka dhe kem risjell diçka në skenën tonë. I nderuar Shkëndënia Tishi, tregona a kemi ndonjë projekt që tash kemi me pas na dëgjuesit tu që të kemi përcjell prej që kemi lind dhe deri në këto momente që po flasim tash? Po, i përmenda pak më parë, i kam 4 projekte gjithsej që janë të gatshme në punë e sipër. Mendoj që mrena 2 javë apo 3 do të realizohet klipi me një këngëre me Vjolca Haxhiun. Pastaj jemi në punë e sipër me Valon Shejon për një duet. Domethënë është diçka ndryshe, Valoni në stilin e vet rockut, unë në stilin tim. Dhe i kam 2 këngë të punuar nga Fatmir Lela, të cilat po punohen poashtu në Tiranë, dhe shpresoj që të më rri, sepse koha bukur asi, po mendoj që muji Ramazanit është pak më i qetë me aktivitetet tona dhe besoj që do të më rri që në muin qershor të jenë të gatshme. A gjeron Ramazanin Shkëndënia Tishi? Jo, nuk e kam menu dhe i tash, por një ditë po udhtoja për Prishtinë dhe kam dëgju në radio njëri teolog i cili fliste për rolin e agjerimit, për anën shëndetësore, për përfitimet që ka njeriu, sepse e gjitha në Kur'an që është shkencë dhe është vërtetu ajo, dhe ndoshta si vetë do ta qeroj. Sepse kum pa megjithëse nuk jam jam okay, po për herë të parë. Nuk e, prit ka mundësi, po. Pra. Shkëndënia Tishi, ishte kënaqësi që ishe në këtë emision për shikuesin tonë. Është kënaqësi të ndere veçantë për stafin tonë që të kemi afër, të kemi në këtë emision. Për ne je kënaqëri dhe begati e skenës dhe kësaj. Faleminderit. Ne të urojmë shumë fat, shëndet në familje dhe në karrierën tonë që ne e thashë në fillim prej që kemi lindë dhe sot ndëgjojmë muzikën e Shkëndënia Tishit, muzikën e pastër popullore apo më mirë thonë muzikën e pastër shqiptare. Faleminderit shpëtim, s'pari ty edhe gjithë stafit në Kosovë Show. Ju dëshiroj punë të marrë, suksese, sa më shumë shikueshmëri, dashamirë, së bashku gjithmonë. Faleminderit. Ishim këtë pjesë të këtij emisioni bashkë me këngëtarin e madh, këngëtarin e vlerat tona shqiptare, Shkëndënia Tishi, shkurt Zeni. Faleminderit shumë. Marketing kthehemi pas pak me një mysafire shumë speciale për mua. Faleminderit. Faleminderit.
Jemi rikthy prapë në studio pas intervistës që patëm me Shkelzen Jetishin jashtë studio të emisionit tonë Kosovë Show, për të falendëruar ata që na ndihmojnë që të jemi së bashku çdo javë në emisionin e përjavshëm Kosovë Show, duke filluar nga Thima Construction, kompania më e madhe në vendin tonë për ndërtimin e banesave në Prishtinë, Fuç Kosovë, Suarek, Lipjan, apo më mirë me thonë në krejt Republikën e Kosovës. E për të shku tek BLV Hotel, një hotel me 5 yje që gjendet në rrugën Prishtinë, Fuç Kosovë, Ana Majt, ku mund bëni çdo aheng të mundshëm familjar, pra BLV Hotel, një vend ideal për dasmat dhe mbrëmje të ndryshme familjare që keni në këtë verë që po vjen, dhe një restorant i cili është ekskluziv që ndodhet në lagjen e Mshirë, pra në Prishtinë, që mban emrin BLV Hotel. E këtu mbrapa meja është edhe Visacom, kjo kompani që ka ndërtu këtë skenografi të bukur në Kosovë Show. Barisol e ka emrin materialit që përfaqëson apo që ka ekskluzivitet Visacom, një material i cili përdoret për dekorim shtëpive dhe rregullim të ndryshëm të lokaleve. Tani me kemi në Kosovë përfaqësues është Visacom, pra një kompani e madhe e ndërtimit në vendin tonë. E shkojmë pak tek Ariani kompani në Vushtrri, vendi me ideal ku ju mund të bëni çdo porosi që ka të bëjë me plastik, pra dyrë dhe detale nga plastika i keni tek Ariani kompani në Vushtrri, material gjerman 10 vite garancion. Në këtë Kosovën është Ariani kompani, ne kemi atje Italterm. Italtermi është përfaqësues i Ferollit, një brend i njohur italian për ngrohje, pra ju shqiptarë që na shikoni dhe keni nevojë për nxemje, termo dhe ujë hidro, e keni Ferolli, pra Italterm, i cili është në Prizren dhe në Suarek, në 2 vende pra në Kosovë, brend i fuqishëm italian Ferolli, përfaqësues nga Italterm. E ne shkojmë pak tek Victoria Palace në Crep, rruga Gjilan Kamenic, pra Crepi është një udhkryq, ku aty gjendet Victoria Palace, një vend ideal me 2 salla për dasma, një hotel dhe restoranti që është në shërbim 24 orë, është i hapur, vendi me ideal në atë anë për çdo aheng të mundshëm familjar. Shkoj pak në Zvicër tek Villa Miami, me qenë se jemi tek dasmat, aty bën dasmat shqip më së miri. Villa Miami është në Gladbrug, afër Zyrich, pra tek aeroporti ndërkombëtar i Zvicrës në Zyrich, pra gjendet Villa Miami, një pronar shqiptar me një menu të bagashme dhe me një tradit 100% shqip. Me qenë se jemi tek ata që na ndihmojnë që të jemi së bashku çdo javë, ne kemi edhe një kompani gjigante që merret me ndërtimin e banesave, dhe ajo është Arditi Group, që ndërton në Prishtinë dhe në Fushë Kosovë me një standard të lartë, me një çmim të vërtetshëm për ne shqiptarët që jetojmë në Republikën e Kosovës. E për duken time, si çdo herë, Lord Lamberti dhe flokt Art Flok që gjendet në 4 vende në Kosovë, në Prishtinë, në 2 vende, në Bredillet dhe në lagjen Marigona, si dhe në Ferizaj dhe në Gjilan, vend ku ju mund të preni flokët dhe mund të bëni gjëra të ndryshme, por ka një përparësi sepse është edhe për femra, edhe për meshkuj, pra art në flok. E me qenë si jemi nga Ferizaj, kthehemi pak në Lipjan. Aty është Marigona, restoranti me ekskluziv tani me në Lipjan, 24 orë shërbim, një menu të bagazh me një staf profesional që ju mirë pret dhe ju shërben mrekullisht. Ajo është Marigona në Lipjan. E ne shkojmë pak në Fushë Kosovë, tani koha e maturave, semi-maturave dhe dasmave dhe edena, është ai vend ku ju mund të visheni pra vajza, ju që keni nevojë për veshje dhe keni shumë nevojë sigurisht, tash e keni zgjidhur një problem. Edena në Fushë Kosovë, një butik ekskluziv me brende të ndryshme nga Franca dhe Italia, e gjeni tek Edena. E ne falenderojmë ata që i kemi çdo javë, që na ndihmojnë çdo javë të jemi së bashku për të shkëputur prapë nga studio, për të shkuar në një intervistë tjetër me një kolege timen, e cila është Blerona, e autoria dhe prezantuesja e emisionit Një kafe për shtëpisë nga televizioni Nisani. Shkojmë me Bleronën dhe vim për ta mbyllur këtë emision. Jemi rikthy pas Shkelzen Jetishit, Zenit, këngëtari i madh, cili na nderoi se sonte të jemi bashkë në këtë pjesë e parë të emisionit Kosovë Show. E për me ditë a vështirë me bën emision, a so vështirë me bën emision, unë nuk kuptoj, po kemi një mysafirë speciale që për momentin nuk bezbolojmë. Na që bëjnë emisione, publiku i dashur e çojmë shumë mirë me vetë, për dallim nga estrada që kanë herë dhe shtyhen, kanë herë dhe përplasen, kanë herë ja marrin këngë njëri tjetrit, kanë herë bëjnë disa njëri tjetrit. Ne shkretit që bëjnë emisione,
jemi në shërbim të këtë njerëzve që na vinë mysafirë. E a vështirë, a nuk vështirë me bën një emision, me qenë si sonte jemi në Kosovë Show, nuk më takon me fol mu, i takon me fol mysafirës që e kemi sonte në Kosovë Show. Bleona, si e Bleon? Hello, hello. A e lo? Pak po, nëse flasim për natën e sënt me pak po. Jemi këtu në për momentin në Hotel Emerald, ishte një nej. Ja, lem, ka shumë zhurëm. 3, 2, 1, për me bo një emision a vështirë, a është letë, sonte kemi një mysafire që shumë speciale për mu, e cila është një kolege e mrekullueshme dhe një autorin e emisionin mjaft të shikuar në vendin tonë që meriton respekt edhe nga shikuesit tonë dhe nga mba shikuesit në vendin tonë, Republikën Simpatike të Kosovës. Bleon, mirë se erdhe. Mirë se gjeta shpëtim. Për të parë kemi një moderator të një emisioni, si që është Bleona. Bleona është njëra ndër moderatorët. Mos ma hop çatrën se ton jetën prit që punoj. Oj, ma kanë hungër çatrë. Bleron, ty me ti hangër nomen do gërma, nuk është shumë. Blerona për ndrysh është autore e emisionit Një kafe për shtëpisë, që transmetohet në televizionin 21. Bleron, tregoje shikuesve tonë çka jemi na me bën në emision. Ata thojmë një zëri me qenë se mpyte a është vështirë me pas një emision. A thojmë një zëri që po është shumë vështirë. Shumë vështirë. Ata do na mësoni të lëgon gjysë të emisionin ose mos me të ardhë ose me thon po vi edhe prapë s'ka ardhë. Mos me ardhë po. Po. Shumë herë, jo një herë po me 10 herë, po me malon gjysë jo. Ama mos me ardhë, edhe çka është ma interesant jam me thonë deri 10 minuta para se me fillu emisioni, po që erdha rrugës jam të semafor edhe në fund veç duket në alë telefoni, ka ndodhë edhe ajo. Bleron, a pajtohesh me mu që na që mojna emisione, që mundohemi me bo emisione, jemi dyqysh ma të afërt me njëri tjetrin. Për dallim për estradës që janë edhe ma shumë, edhe kanë përplasje ma shumë, na kur nuk shtymi, nuk bëjmë statusa, nuk bëjmë disa, nuk gjymë kungja për emisione tona për kolegë tonë. Pajtohem, qëfëse nisem prej vetës edhe prej rrethit që e njoh, edhe prej këtyre që jemi në Kosovë, si të shpëtim që e keni emision shumë të mirë dhe shumë të shikushëm, aj tjetri që ka emisione shumë të shikushme, nëse dalim pak në rajon, dalojmë shumë të kjo pjesa. Në rajon, gazetaria ose emisionet e kanë të njëjtën punë si estrada, po më si kanë këtartë në Kosovë. Ka pak kungja, të thojmë na. Ka gja kungja, po halos s'ko mujt me zbulu këtë sekretin dhe s'kisha dasht me zbulu, sepse është shumë i mirë edhe mu më vjen shumë mirë kur na me zvete si autor ose si prezentues të emisioneve që se cili për mu, për mendimin tem është i shikushëm, nuk ka dalime ose kjo ose aja, ato e vlerëson mas miri publiku, nuk ka më mirë se sa me përshëndet njën e tjetrin edhe me i bo favor. Të paktën për ata që mnjohin deri sot e din që nuk kom guru kur me ju ndihmu, qoftë me detajin ma të vogël, numra, kontakte që është kush gjohesh ndoshta, por deri te ajo pjesa që me kry intervista për ta, e me shku me gjiru për televizionet të tjera dhe kolegialisht me ju shpërnda materialet. Blerona, a ka në i moment, ka sigurisht kur ne mësafirë të banë shumë nevos, po së mund është me thonë që të plasë dhe qysh. Ti përdin krejt për veti e për do më pyt mu, normal që ka. Normal që ka. Për deri sa e kom pas mysafir nuk... Pa emra, jo më na i dëmë gjithë, po janë... Për deri sa e kom mysafir, une e pranoj gjdo gjë që aj mundet më bo. Për deri sa une e kom ftu, i kom dhonë drejten me qenë mysafirimi, unë kom e respektu drejnë pikën e fundit. Qka do që aj vendos me bo, ose qysh do që aj silet, ndaj meje, ndaj kolegëve të mi të emisionit, ose ndaj edhe publiku tem që më shikon. Blerona është vajzë dhe është shumë respektume dhe respektume musafirët, po thot, pesheni dhe veç që po thot musafiri mundet ka drejt me bo që ka donë, nga që për thomë, mos ju qënë menja të unë me bo, o pasha një zëtë kërsh bomi në studio. Bleron, janë do musafirët pyta që dojnë mi janë nëzirë fjallët me dona, kur gjë nuk thojnë, pa i thonë tja, o qashtu, a dush mi janë nëzirë prej lukësit, a ka ka një që të thu, o falë bre se nuk o qashtu bre, o falë që o qashtu bre. O normal që ka edhe me tjetra është që veç shkoj të e këqyr orën dhe e shoj që unë e kom full shumë i kom bu ndoshta 10 pyetje dhe kur e shoj orën ka kalu veç 1 minut. Që ajo është me e kesja. Nina shumë kes. Atë kapë një farë ftofti ka njëherë në trup mrena që një farë ndjenje pa shpjegume. Ka në raste që Nina në siklet për mysafirët e mi. Po e përsëres prapë, ndoshta edhe prej politikës televizionit ku unë jom rrit, edhe prej politikës
ata më kanë frymu me qenë unë kjo që jam sot, as njerës kom dasht me qinë ciklet mysafirin tem. Edhe gjithmonë dështë ta kretë këtë cikletin e kom marron, kom fut kong, kom shpik pytje tjera që ndështë ta s'kanë qenë hisht planifikume për mos me damtu mysafirin këtë rast. Amo Marona është ku e din që mysafiri po të ranë i thu okej. Dhe më thonë është një, nuk ki qka i thu për që thu okej, ti ja din në regull e ki mirë e ki, a e din në fakt që jo ka të rranë. Mysafir, ne ju duam shumë, unë edhe Bleron edhe kretë kolegë tjerë që bojnë emisione. Bleron, ti je target shumë edhe i shtypit roz, Blerona po shpërthen, Blerona e nxirri ata, e qiti këta, apo të pengon pak që kjo je target shumë i mediave, i portaleve, i atyne titujve që janë me shumë spec, shumë bombastik, shumë të fort. Ç'është për njësh? Nuk më pengon, për që jam të shpërthy, unë ato ja pranoj edhe vetës. Në kuptimin, jo, se tash përbojemi realist edhe mas shumë ti që komentohem jam për trupin edhe për formën trupore edhe për peshën e teprume që e kom. Unë vetës ja thom sa ardal para pasqyrës, por e rëndësishme është që masi që e kaloj atë pjesën me pasqyrën, kur dal në rrugë dhe dal në emision, unë nuk e haroj mo atë pjesë. Kështu që ka rëndësimi ju thonë gjitha atyne që buen me rak për mu, unë ndihna shumë mirë, po besoj që shumë shpejt ko me i bot lumë të radha ata. Me qenë se unë jam për çdo ditë para tyre në ekran, atëherë normal që për pos vetës duhet edhe me ndëgju ata çka do që thonë, kështu që ko marrë masa shumë shpejt me hum pak peshë edhe me jau knaqë synin, edhe atyne që më thonë që ki kilash tepër. Po të shë Blerona duke shumë bukur, ju që eshin e pe distancë, nuk di që që doket, po në që kam offer, po në ina shumë mirë, sonte, unë nuk e pa ta fjallën për kështu, ato që ka e the ti, po e pa ta fjallën, jo gjokësi i vajzës, jo ne, jo kënej, që ato kanë qef këtë vajzët me pas. Edhe në moshkoj, pësa më rajt. Ato s'kam qka me komentu, ato mi ka falë zote, kështu që është çështje shije, është që shishojnë tjertë. Mos ishe borë me këtë profesion, qka kështë bon njët, Blerona? është shumë problem ja bu këtë pyetje një vajzës që me 14 vjetë ka nisë me bu këtë profesion, dhe me thonë. Nëse një vajzë nisë me 14 vjetë me pas ndër për me punu diçka, une atë ndër me 14 vjetë kom nisë me realizu. Dhe me thonë, e kom shumë shtirë me kuptu se qka kisha bu tjetër. Po, besoj që deri në një mosh pak ma të shtyme tjetës tem ko me u marrë me këtë punë. A kina idol prezentus ose prezentusë në botë? Idol. Ose që ti e përcjell dhe mundësh kanë herë dhe me marrë diçka për ti të bukur diçka që ka? Përcjeli shumë prej emisioneve të ndryshme në botë, që po besoj i shohim krejteje, gjithë shikusit, sidomos tash është shumë e letë për mes rrjeteve sociale me i pa krejt, që transmetohen edhe në YouTube, edhe në Facebook, edhe në Instagram, e përcjeli Ellen Show, Jimmy Fallon, Jimmy Kimmel, e shumë të tjera, të cilat s'kisha dosht me i veçu diçka, po ma shumë kom në fakt role model ose femra që idolizoj për mënyrën që shenë marrë me gazetarinë dhe me modera me prezentimin në përgjithësi shqiptare, se sa ato në botë. Dikom qef me dasht vendin ma shumë. Blerona, kështu në jetën tonë e privata ka diçka tre, se zakonisht thojnë jo Blerona o kap me një djallë mat, jo kap me një ashtu, a ka diçka tre të thoj publiku tonë që Blerona mediat, jo në nas flasim, ata tjerë flasin. A ka diçka tre? Hiq kur gjo, ama bash hiq kur gjo. Për pos punës, edhe dashnis shumë të madhe dhe qefit shumë të madhe me dalë me shoqni sa ma shumë, nuk ka kur gjo tjetër. A ka mirë me ko musafir? Pyetja kështu që nuk kam qara po të bo. Shumë interesant koka, shumë a mirë. Shumë a mirë, bile po më vjen keq qysh misafir që i thirim unë edhe te, nuk na dim për nderë sa mirë koka që i thrasim si misafir. E dim po thëtë përfaqësusja. Jerina është një yll, një vajzë që e një për shumë pak kohë, për që më kalon shumë për shtypje, është marrë tërsisht me kompaninë e saj GL Consulting, që është marrë komplet me organizimin e Savaturës në mbrëmjes që e patëm sonte dhe i thash edhe ma herët, sa je mirë edhe keqe, po je keqe me punë, së është vajzë e preme dhe kur do punë, do punë. Që që ki raporte me lapin? Shumë mirë.
Jo më knaq shumë, më ka lumturu për ditëlindje, ma këshim bu një befasi edhe në mesin e personave që kish marrë pjesë në këtë grumbullimin e njerëzve dhe të befasisë, ishte edhe Labi, një person që i jam bërë gjithë jetën, edhe që më ka mësu shumë sene në për me qenë qëto ku jam tash me ty. Shkojna pak ping-pong, a i rrënë e më në e femën? Kur njët? Më në e moshkull? Jo. Kur ke puth pas fundi herë? Në faqa? Në faqe, në krah, ku dush, në shpinë, në ballë, në buzë? Në faqe, sot jo my të i puth krejt mësafer që ka në ardhë. Ma nga si faqja? Ma fërse faqja, vala, në balë kom qef me i puth shoqnin tem që i du mas shumë te. Edhe ato e kom bo sonte. Cila është shoqja më ngushtë e jotja, Bleron? Ke zonë gosht. Ke zonë gosht. Se kom shumë meq. Okej, dy thi pra, vajza. Lia Stubla dhe Arnora Ademaj. Meshkuj. Se po mjef shumë presion, a kom minutash këtu ta këtu me? Jo, meshkuj. Okej, e kom Sadik Bylyk Bashin, kameramanin e emisionit tim tash e 10 vite, që e kom edhe shok të shpirtit. Edhe... A di që unë e kom ma shumë shok se shoqe. Që ata po e kom probleme zjedh momentalisht. Edhe ta them Milot Nurajn, po ashtu një bashkëpunëtore dhe shok temin shumë të mirë ndër vite. Për i arkives, Labin se ki shoka? Jo, Milot Nuraj nuk është prej arkivës, punon të në televizion. Labin... Laj Milotit punon të arkiva. Labin se ki shok në këtë mesin e ngusht? Labin e kom vlla. A keni me dalë, djem? Sa 2 orë jemi shtu, a? Hajde, dile. 2 janë shumë veç. A bana me kry për 2 minuta, na. Labin, që ka pate? Se Labin nuk e përmendën këtë mesin e ngusht. Labin, ti më pyte për mesin e ngusht momentalisht edhe unë sa do që e kom në zemër Labin nuk e shosh do det edhe nuk më rrethon puna dhe ambienti njëjtë si ma herët, po vazhdon me qenë në zemrën teme dhe e kom vlla. A të ka nëherë, Blerona, mu nis me shku në televizion, me gjiru dhe i shku të kajtë dhe për një moment u dosh me hinë studio? Me shku... Me gjiru dhe i konë keq, të kajtë dhe të i fshi lot të hinë studio? Jo, lot kanë mujtë me mdalë prej gripit, po që kur kom hinë në studio, kom haru që jo me grip më ndej se misafiri i mirë. A të ban me... A të ban rroga me botë pa mundrën, a profesionet që e ki? Se është, ka njerë kjo te i kalon atë farë pagesën, shpërblimin, se është derdhje shpirtërore. Po qa dini 14 vjeqare që dënë me punu në televizion, sa duhet mu pague, qysh ka me jetue, dhe me thonë, normal që e kom njësë për pasion edhe për dëshirë shumë të madhe me u marrë me këtë punë, kështu që asë njëherë nuk e mendoj anën financiare. Normal që ndihmon shumë edhe krynë shumë punë, këto asë mundemi me mohu, po në aspekt me televizionin, raport me televizionin, anën financiare nuk e shoh. A e këshyrë këtë emisionet që prodhohen në Kosovë? Shumicën po. Nuk ishon televizion, se po besoj asë një në smundemi, sepse po në rrjetet sociale po. A ka në një që të bënë nevojës pa emla? Emision apo edicion? Emision. Pa emla. Jo që më bë nervoz, nuk isha me thonë. Më bëj nervoz ma shumë personazhet që ju apën rëndësi se sa emisionet, sepse i kuptoj gjithë se cilin që mundohet me bu një emision të mirë dhe shumë respekt për atë mund. Blerona, qëka kemi na thonë për fund për shikuesit që i kemi na, po që kanë që me të pas ty edhe me të pas ty në këtë emision? Unë du me të falindru shumë, në një femi që sa ku, po s'kemi pas rastin me pas një bisedë t'ilë, gjithse se unë du me thonë shikuesve të emisionit tonë që me vazhdu me të shiku, se je shumë kreativ. Je pak në guca kesh, po ata e mira është që shikuesit edhe misafirët kanë pranuar ashtu si je, edhe pse s'po dija me të më falenderoj që me mu silla shumë mirë, nuk në guca shumë. Gjithsesi,
të shihemi besoj në emisione tjera. Zakonisht mysafirët para se më artë na thonë që adin kanë rezerva pak, por kur dalin e kanë një mendim këtë ndryshe se mysafirët janë ata që bekatojnë këtë emision dhe na jemi në shërbim të mysafirëve. Mos ka bëni me bosh që shta Bleona që ka dalin se pashanerën lëmbomi në studio. Publikët dashur, ishim me Bleronën, një vajzë e shkëlqyshme të cilën e don publiku dhe e ndjek vazhdimisht, një mike tonën, një vajzë që din me bëha emision dhe që është vlerë për televizionet që i kemi na në vendin tonë. Blerona, unë falenderoj shumë, ishte kënaqësi që për herë të parë, ose për herë dytë, ose për herë tretë, intervistova një autore apo një moderatore të një emisioni, siç është emisioni juaj Një kafe prej shtëpisë. Faleminderit që kishte. Edhe po më vjen shumë mirë që isha pjesë e emisionit tonë. Shumë respekt për shikuesit edhe për ty. Faleminderit shumë. Marketing. Shpirt energjik, me një zë shumë fuqishëm, që do të na kënaq me këngët e saja dhe sigurisht këngë të tjera të cilat ka përzgjedhur në repertuar sote. Një duar përgjigje shumë madhe për Fifi! So
Shkojnë me kushkën zemra të loni. Mira, não acontece. Ja, veç fa. Unë e di që sot e nuk ka shumë bëtë smena, që që sa vash duhet të kush me më qitë pare, se të fami pa pare nuk je. Kush ka pare? Po pse s'kini marë, zemi, qysh bjem të bani të? Të bani bjem për të mkave. Në të bana, ju mos vini, Dashnjor janë sot, e nga markohe, njoni qane, tjetri gëzohe, në të tëna, ju mos vini. Në emër të këtë këtyre që realizojnë këtë emision publik të dashur, unë ju them natën e mirë dhe shihemi javën e ardhshme.